opsionin, duhet mbaj përgjegjësi përpara atyre që i kanë votuar. Nga ana e opozitës, ky ishte prezantimi, duhet t'i kërkoj, kush do të prezantoj nga ana majorancës? Do flisni me radhë, do flisni ju zonja Felaj? Duhet ju kujtoj konfliktin e interesit, zonja Felaj keni qenë përfshirë në vendimarrjen për inceneratorin e Tiranës, zonja Felaj ka qenë ministre e shtetit për parlamentin, zoti Lefter Koka i ka dërguar një shkresë zonjës Felaj për ta pyetur për procedurën koncesionare, zonja Felaj ka ngritur disa shqetësime që në fakt janë shqetësime drejta, kompania nuk është regjistruar në KQB, nuk ka procedurë, nuk duhet miratuar bonus, si thot me vendim Këshillit Ministrave, duhet të ketë një studim fizibiliteti, nuk duhet ketë mbi vendosje me projektin e Gjajkës. Por pa pritur, shefja e kabinetit të zonjës Felaj, zonja Rovena Voda, ka ndryshuar mendim dhe ka dhënë një përgjigje me email zotit Alqi Blako dhe i thotë që edhe zonja Felaj është okej për këtë procedurë koncesionare. Unë po tisha, jam ligjvënëse, nuk jam juriste, po tisha juriste nuk do kisha folur sepse ka një konflikt interesi. Prandaj e theksoj dhe njëherë, është shumë e rëndësishme, kolegë, është shumë e rëndësishme të mos t'i bëjmë avokati politike dhe juridike vjedhjes. Zonja Felaj, ju pyes dhe njëherë, do të flisni? Vetëm pa qinqafë. Ka nevojë që të më bëni juve moral, dhe është më tepër duke mos pasur as përmimin e juristit të kërkoni dhe të guxoni të kuptoni ligjin apo ta citoni ligjin. Megjithatë, unë nuk do merrem me kulturën tuaj juridike, as ta skuqse nuk është fare kjo pjesë e shqetësimit tonë.